Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot do të përgatisim peshk me perime. Pra një recetë shumë e shëndetshme dhe shumë e shijshme, që ja rekomandoj të gjithëve juve një herë në javë, patjetër ta gatuajmë peshkun. Përbërësit që duhen për përgatitjen e kësaj recete janë 1,2 kg peshk, 2 karrota, 2 patate mesatare, 3 kokra domate, 2 qepë të mëdha, 1 spec jeshil dhe 1 spec kuq, hudra 3-4 thelbi, gjethe dafine, limon, piper, spec kuq, rigon, dhe në vend të kripës do t'i hedhim vege, pra që t'i përforcojmë edhe më tepër erëzat, edhe vaj ulliri si gjithmonë. Vazhdojmë nga përgatitja e recetës. Në fillim do të bëjmë marinimin e peshkut. Peshkun e kemi larë si që shikoni, e kemi pastruar dhe e kemi ndarë në pjesë kaq të trosha sa e shikoni. Sepse do t'a bëjmë t'javë. Në herë tjetër do t'ja u tregoj si do t'a gatuajmë peshkun të pa prerë fare, pra komplet si që është. Por sot do t'a bëjmë t'javë dhe i kam prerë në këtë dimension si që shikoni. Vazhdojmë nga puna. Në fillim, marinojmë peshkun do t'ja hedhim të gjitha erëzat dhe do t'a marinojmë këtu të kjo ena që i kemi vendosur. Pra kemi larë dhe i kemi tharë mishin. Sasia e erëzave është sipas dëshirës, pra. Por peshku i don në erëzat. Prandaj do t'i hedhim më tepër se sa në gatimet e tjera. Pra hedhim pipirin, hedhim rigonin. Hedhim pak spec të kuq. Në vend të kripës, pra tham do t'i hedhim vege. Se dhe kjo është një kripë e bashkuar bashkë me erëzat. Pra një luk kafje, ose luk çaj ta mund t'i themi, se është pak më e madhe se sa e kafes. Mjafton. Do t'i hedhim edhe vaj, 2 lugë gjille, sepse kemi sasi mishi. Edhe vaj është në varësi të sasisë e mishit. Ta hedhim edhe 2 lugë vaj. Në gjithë dafine do ta hedhim edhe pak sasi hudrash. Sasin tjetër do t'ja hedhim tek perimet dhe vazhdojmë marinimin derisa të bëhet komplet marinimi dhe njumja e gjithë supave të peshkut njësoj, pra. E përzim mirë. Shikoni, marinimi i peshkut është bërë shumë i mirë. Tani vendosim këtu dhe vazhdojmë me marinimin e perineve. Pra, tham masa që kemi, tani vazhdojmë e hedhim të gjitha tek ena. Hedhim patatet, hedhim karotat, hedhim specin e kuq dhe specin jeshil, hedhim domaten, hedhim edhe sasin e hudrës. Hudrën e kemi prej në cupat, jo shumë të vogla, pra. Kështu si që po më shikoni mu, 3-4 thelbi. Tani vazhdojmë me hedhim erëzat. Pra hedhim rigonin. Hedhim piperin. Specin e kuq. Vegen. Pra do t'a llogarisim për këtë masë sa duhet.
do të hedhim 2 lugë çaj. Sepse është një sasi e konsiderueshme, nuk është pak. Tani hedhim edhe vajin, pra 2 lugë vaj ulliri. Dhe bëjmë përzierjen e perimeve. Sepse tham do t'i marinojmë të gjitha këtu dhe do t'i hedhim direkt tek tava. Do t'i përzim derisa të marinohen të gjitha njësoj pra. Pra, si që shikoni, perimet janë të marinume, mishi i peshkut janë gati, limonën e kemi dhe gjithë të dafinës afër. Njëkohësisht edhe tavën që e kemi bërë gati. Tani do t'i hedhim perimet direkt tek tava. Do t'i hapim gjithkund njësoj në tavë. Dhe tani do t'a vendosim mishin e peshkut. I shtrem perimet e marinuara, e vendosëm edhe peshkun, i futëm edhe në 3-4 vena gjethet e dafinës, vendosëm edhe këto fetat e limonit, tani do t'i hedhim një gjysmë gote verë të bardhë. Ju ose hedhni ven, ose mund t'i hedhni edhe ujë, s'prish punë, sepse janë perime që duhen zihen. Ka një gjysmë gote. Mjafton. Sepse perimet janë ujë edhe lëshojnë limonëve. Tani do ta vendosim, do ta mbulojmë me letër alumin. Është gati për furrë në temperaturën 220 gradë në furrën e parangruar për 40 minuta. 20 minutat e para do ta lëm kështu të mbuluar me letër dhe 20 minutën e dytë do ta heqim letrën që peshku ta marrin atë ngjyrën dhe të piqet mirë pra. Ja, pra të dashur miqtë e mi, edhe tava e peshkut sa po ka përfunduar. Duke ju falenderuar shumë për ndjekjen që më bët. Mos harroni të bëni subscribe, shihemi në videon e radhës. Në qoftë se doni ndonjë recetë, mos hezitoni të shkruani në YouTube te kanali im. Mirupafshim.